Në Shkodër, temperatura dhe moti i kthellit favorizuan atmosferën në rrugët e kryeqendrës së Veriut, ku sot 1 maj përkohej edhe me ditën e parë të festës së luleve, një festë tradicionale në Shkodër. Dita ndërkombëtare e punëtorëve ishte një kombinim mes festës, kujtesës historike dhe pranisë së vizitorëve të huaj. Turistët vlerësojnë klimën pozitive, ndërsa qytetarët ndajnë mendime të ndryshme mbi simbolikën e kësaj dite, por ajo që dominon është padyshim fryma festive në qytet. Si po duket atmosfera sot në qytet? Se ka përkuar edhe me festën. Stadion rastësisht, po shumë bukur, shumë bukur. Vi nga Gjermania dhe kam zgjedhur Shqipërinë për pushime me një kozgjatje një javore. Shkodra një nga qytetet më të bukura që kam parë. Maji ishte shumë i bukur, ishte me parakalime, me sot ka entuziazëm, shëtitje. Këtë moment takoj burrin edhe pi kafe edhe në shtëpi, marr fëmijën, nipet, edhe dalim mërzite. Dolme këtu në për qytet, po jo, s'kena bo plan. Jemi nga Sarajeva dhe kemi dëgjuar shumë fjalë të mira për vendin tuaj, ndaj vendosëm ta vizitojmë. Atmosfera duket tejet e këndshme. 1 maj, sot ditë festa apo proteste? Duhet protest, po. Duhet për qamin që kena. Kena nevoj me knaqë synin, me knaqë mamjen. Në vitin 1902, në Shkodër u krijua shoqënia ndihmëtare, sindikata e parë e zejtarëve shqiptar, ndërsa më 1905 u organizua dhe kremtimi i parë i 1 majit në Shqipëri, një piknik i madh i punëtorëve shkodran. Emra të njohur si Stefan Ingriz, Lazar Gurakuqi, Gjon Gaitani, Kol Maca, Kol Bianku e të tjerë hodhën themelet e një tradite që ruhet në kujtesën kolektive të qytetit.